jamën. O, mirë se vini, zotni, mirë se vini. Urna. Urna, e për ku je? Për Kakavi. Kakavi? Kakavi. Oh. Ka dhe këtë tezë ja gruse shkreta. A, të roni vetë. E kalën me goj me hinë dhe në Kakavi, atje në Greqë në finë duke dhe ka. Shtu, e? Se ka vanë shumë Greqësia për muhe, i ka vanë edhe pensionin si minoritare. Hasbije ka pas emnin. Hasbije, pa atje si e kanë firë. E kanë firë Haradhambije. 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 Pa mirë, atë del ty me ja shkru emnin Haradhambije. Pa i shkruet Hari, për shkurt Hari. Absolut. E shkreta si ka dy jetë kërkosh. Disë atje, Rahmetlija. Qa ka të është Grisia, Rahmetlija. Si e kanë firë shkurt, ma shkurt si e kanë firë. Hari, Hari. A, Hari. Thoshtë e kanë firë bje. E kena bo kënore dhe dërë njënë se ka kërku mi pos kënore për Shqipërinë bio. E, gjolla, dhe me thonë me lule gjolla. U, për qashkja kështu, qashkja kënore. E, është 25 kile kënore. Pritë. Se kena bo 30 kënore. Ka 25 kile, 750 kile kanabis sativa. Ta është i dëmë ju, ka të zunja dy zonës janë jetësore, familjare. Vjen ftesa tonen, na vjen ne në përshpija tona, martohet dikush tjilën, vjen ftesa, bisedojmë na me gratë. Qa mi që, a 50 a 40? Njërë, 50, pa i sejmë se, atë ma njërë, dërës ma përë, jo po 40, jo 50, jo 40, atë nëtë binë me fjetë me 50. Në nesër nëndë, që e të gruja, thëtë, s'kam fjetë të nëndën. Të nëndën kam zbarthet, përsi mi që thëtë në 50, mar, a i në ka prunë 30, a i ka prunë. I ka prunë me i gruën 92, kërë ka kënë pari a shumë, ka kënë roga 6-7-100.000 lek. Jo, mirë pra hajtë, 40. Ne më zdesit 50, e përëmte, 40, e shtunë dhe 50, shkojnë dilën dorëse me 40. I jopë të diskututësh, a 40, a 50, aty i përgjësen ti të shosit, kja kangëtari, ato gënu, e i thëtë misit atë 100.000 lekë të cikë aty, edhe a futë në gjokës kangëtares. Një jopë a 50 e 40, 100.000 lekë kangëtares. A këni mu re kur pini me shkokë, dë vetë, gjithmonë nga të rogët me kamarjerin, a i qizë pagun. Gjithë morë, thëtë, sa shtrajt në amore i mërë burë. Ja marë, i ka banka bimë, me këthy dhe herë. Ta shti, me që pasë nga Kosovarë të, prej Kosovet, në rrafë parë e në bëndë qefi që vinë të prej Kosovet shumë, sepse është gjënë madhe që Kosovarë të marën të në atë rrugë e vinë me galu festat me ne këtu. Kam pasë një numër, për ju Kosovarë kam batepër, para një 25 vjeç kur e qliru Kosova, mirë bo me thonë dretën, kanë kërru vite shumë, e të shpa nga të rej. Pa dhe që se nga të rej, e nga të rej në sopër shkodrone, dhe se më do nga të rrën më ladhe e të komitetit së nërët partisë. Në pyqin atëherë, për ju ka prizdani nga kini ardu edhe ju, në pyqin atëherë, ku kini sjef me shku ju estrada shkodrës në qofse, do qëtërojtë Kosova. Atër unë i thoshe, obilis Prishtin, istok e klin, vëqitar në Mitrovic, bajnë Soçanis, prekaz Rudnik, pejonik, magura Lipjan, preshevë Skivjan, dëvish për Njepnis, vrejt Vitomlis, dren Leposav, Luzhan e Batlav, Kurç dhe Qan, Zhegr në Lën, Leshan Banjis, Ljupshe dhe Pashtic, Palat dhe Bajqin, Kamaranë, Sladin, Jezers, Kamenic, Rugove, Drenic, Soare, Kërëshan, Trepçe, Zveçan, Kjevo, Marishev, Leshak e Budajev, Shtimje e Blac, Glogovës, Beloševas, Novobërdo, Orlon, Gërgjë, Prizren e Brezovic, Fush, Kosovë, e Grashanic, Nërodim e Bujanovës, Gjone e Gjinovës, Zhur, Vak, Kaponik, Caralev, Medves, e Kaçanik, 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 Shpal, Kosovën, Republikë. Por, agimin të shtë, agim të doqës, dhja paska ikë, duket, është një atë,
Duhet të kallëzuar kimi që kimi, duhet të dinë që është dhe me mason, pa që se se dinë, duhet të kallëzuar gjatë bukur. Vendet e, më shdoj më rëpur, vendet e komuniste, në të ko, ishë shumë të mërzitun se ishte dalë në letërsin botnore, libri më i madh i atë në viteve Robinson Crusoe, që se e mani më. Robin, i cili jetë ote vetëm në ishull, edhe ngarkohet shkendani më i madh sovjetik, me bërë Robinson Crusoe e komunizmit, e lindjes, e socializmit. E për marën libri në i shkendani më, e le zënë bërëja politike, edhe dhe në ote shkendani me përshkatim. E vetë mja rësujë është se i thëjnë ku e ke kolektivin. Besnik qinari, nërimet e mija. O sa bukur shkën konga të danë treva tona. E jo vetë për Shkodër, e Shkodër ka frëmsu gjithë kanë. Konga ka shku dhe në ulqin, këngëtarët e ulqinit vinë në nërojnë sonde. Gzim Sala! Mirë mbrëmje gjithëve, ju dëshiroj një vit të mbarë, ju vit të shëndetje nga Ulqini, nderë dhe knasi, të këndojnë në sofrën e madhe shkodrane, të cilën organizon gjithmonë Jehona Shkodrës me në krye Xhelal Halilit. Një përshëndetje për këto artistë të nderuar, një nderë për ne, për gjithë këngëtarët, bejtë të gjithë, jemi ty knasë sante apo jo? Unë për ju do të ndoj këngën A Blesni dhe me vonë me i valle Xhemile Ulqinakve, Ju lëshoj të gjithë dhe nëse ka mundësi të valëzojmë të gjithë bashkë. Gëzuar Shkodra! Faleminderit. Ndryshe, ndryshe më duket tyra, sa kam qef me mërejt e pasyra, sa kam qef kohen me nëll, mos me i pavijat në bal. Sa kam qef kohen me nëll, mos me i pavijat në bal. A pleqeni, shumë i lëqë në konë për ty. Grejt ka në qip me jetu gjatë, asë kërkush nuk donë me u plakë. A pleqëni moj, a pleqëni, o kush i lëqë për ty. Grejt ka në qip me jetu gjatë, asë kërkush nuk donë me u plakë.
Ishte koha e rinis, si sa hatin me gadit. Kisha diçka me bovet, kisha me o njizet vjeq. Kisha diçka me bovet, kisha me o njizet vjeq. A pleçini, a pleçini, Cila që nuk zjetë për ty Krejka një sjef me jetu gjat As kërku që nuk doni me u flak a pleçini Cila që nuk zjetë për ty Krejka një sjef me jetu gjat As kërku që nuk doni me u flak Ajde, vazhdojmë diçka shpejt për ju Ajde në valde, bravo, bravo, ajde atë poser. Mos ja prish, mos ja binjaroni
aroni do, mos ja perish, o qepin ja aroni do. Hajde shota mashalla, luturo me kra. Hajde shota mashalla, luturo me kra. Lui shota lui, natën ta paguj. Lui shota lui, natën ta paguj. Qika me qike no Ty bre djal O të rafte pika o Ty bre djal O të rafte pika o Hajde shota mashala Luturo me kra Luj shota luj Noten ta paguj Hajde shota mashala Luturo me kra Luj shota luj Noten ta paguj Vjeri gajdes gajde gji, vjeri mos të thafte dora Gajde gji o djalini, sot beson kej shkodra Ajde shkodra! Vjeri gajdes gajde gji, vjeri mos të thafte dora Gajde gji o djalini, sot beson Kosova Sot kam fest, gjithë qiptaria Jehon kënga, e nuk pushon E gjemon lodra, kërse daltia Bjeri gajdes, o djallon Bjeri gajdes, gajde gji Bjeri mos të pahte dora Gajde gji, o djallini Sot se erdi koha Ajde bashkë! Sot tafte dora Gajde gji o djalini Sot se erdi koha Ju lumë shinkon, fanë deri shumë Fanë deri Kustani kam derin të knasin Të ftoj vajzën ti me egzonin Për pare juve kërkoj një do të gjitë shumë të madhe Fanë deri Shkodra, fanë deri Shqipria Ajde kalu shi mirë Mirë mbrëma të gjithëve, ju përshëndes dhe uroj gëzuar vitin e ri, qoftë ky vit i mbushur me mbarësi.
është mjeri no, nuk ndrin djeli. Se kur vet jo Faleminderit.
dhintem sa din kërkush Lule, hajde mori lule, lule Opa mori opa lule O bu bu, u thasha hajde me mu Mojta preksha si nezi Vetullën për bukuri Falim derit Falim derit Hojte mërë, e mërë shpejt Shpejt mërë shpejt, shpejt se na iku trena Kush na iku? Trena O idiote, xa ke i den gramatikës nuk ja ke Nuk i thohet trena, gjenia femnore Pa i thohet treni, gjenia mashkullore I ka gjena duhet me editin gramatikë Hajt hed, req mo, thosh se qa pëthu Pa ku kam pos me edit, unë s'kam hi në herë në teme ja po veglat A femina moshku? Hajde më rëgjysh, hajde. Hajde më të pasë gjyshi. Qarë halet ke më rëgjysh? A mund është me mba dërman më të pasë gjyshi? Një më rëgjysh të bëjt dërman, në qofë se nuk je mirë të bëjt dërman. A dënë me qunë spital? Jo, më s'kam nevoj për spital. A dënë me qunë në ambulant? O, nuk kam nevoj asë për ambulant. Mirë të bi doktorin më rëgjysh të shpija. A nuk kam nevoj me mbron doktorin më të pasë gjyshi. Po qarë halet ke më rëgjysh? Mujsh me mba dërman se halin tem se kakush. Qarë halet ke? Ti edhin se ka 10 vjetë që më ka dhe gruja. A, kërkan në gru gjësh. Në gru, s'kan ku me të zjetën. A mund është në shku me mazan rallën, o të përputhen, ose në Big Brother. A, marë gjësh, je plak marë gjësh, nuk je mo për atë dirë. O të bëjmë provi herë, mërë. Erdhon. A u lodhe vanër? Ja, mas jam lodhë fartë. A ka një bojë gjo me hongër, a ke bojë gjo me hongër? E, për në gja, për zotin s'ka pas nge, se tu morë me punë shpijet, e s'ka për shu i herë, e po ta bojë me i teshe, më s'ki marë akti. Dine me që se kam e ty, a më ke bojë gjo me hongër, jam të i thonë. Po ti a morë me fmi marë buri dhe u të me i qunë shkollë, me i pri prej shkollë, të me ardhe, me shkue, me prite, me qitën. Dine atë mua për se kam me kytë, a më ke bojë gjo me hongër për mis dit Mas i thuj gjose, nuk ka pasko, u këpët e shkreta. Nuk ka pasko, he? Një kjo një këtu. Tu të bëhet një ashtu që thamun. Pa, pa, si të ushti një këtu. Që thamun të të bëhet këtu. Një kjo këtu. Dreke në du drek. Darke në du dark. Pa. Edhe si denim. Edhe mjesin, pa ta bojmë mjes. Mjesin. Si denim. Me dit tek kam me fjet me ty, me dit qift kam me fjet me ty. Po si mi thu nanë të ashtu mërë? Balë majti, lapazane hedreq. Stini gjuhan goj, bla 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 bla. E din kë qapën se kë asë të shpijet. Se dhe zemrat dhe ishën pesh, me ka shmanë ti namin bane, në sofën, shkodës për me qesh, lesh për thejnë, beta shkodrane. Hajde, hajde. Beta jeme, del përshmori, një që atë thet një këzot nija, sonde mërë zef një kërëtori, e besinori Gjemil Ardhia. Sa ishte ka bet, se se mërë me vesht. Kusha Gjemili? Je... A. Pss. Qoft? Jena mlel ton beta gjit, me betat nezim fitilin, që bojarë, qiti 2-3, të nërojmë Gjelal Halilin. Qoftë halal, Gjelal Halili, salën me miqë e mu shëplot, një orim të banë këtë gjentili, gjithë monë sofrën e pashplot. Nuk janë fort, unë janë kolit, e ka i birë e pi me safa, në ka në struk bejta gjitë në qoshe, sa së da filmën e zgjirafa. Kam pa bo dikur një film, të lytë rolin me Bonifacin, bravo qoftë, mërë qazëzim, hera pashë i mjetë më kirujtë mirë gacin. Po më pëlqenë shumë vena vërnëc, e kam qefë me pike i gotë, hera pashë sonde mërë zëtë një gacë, që në ki ardhë, po më një kotë. I sinë qertë, unë jam shëshni, e s'kam qefë, unë me folë tinsë,
ulojsov i tutin vend gaci për çdo vjet si bën nësh makinës. Fjallët e mija shkojnë për lumë. Nisë që thot një këju banë, gjithë mund shpi gatujmë dy racione ma shumë, se gasit qazimi në kanë betë në kranë. Mirë brava gjithëve, pak vëmedhjen qovë se doni, që kam hekë këtë vend me e gjithë, kush nuk një funja ma kërëni, thash po e se sonë dhe në i betë. Herë në i rrenë ma shumë batuta, pa banale me lezet, e lejan dhe kushtetuta, bajnë humër dhe në parlament. Me si të beta unë kam mollë, herë me goje, herë me letër, për ju lënë dhe tjerë verallë, jo në ga herë dhe matë vjetër. Unë prej shninit u bitë fala, për që zbejt para se të lollem, për muni shiktua këzim sala, ju fali son të agim mollën. E tha por, bujori i fjolës, beta jeme del për smorit, bo me vesh agimi i kostumin e këzim sash, du të me kenë so besqinori. Kam qef me nga qmua agimin se e kam i thje mua shak të vjetër. Agime e me në bukur ke, me e përkëthuj dhe linë një adilit, për përbeta zjo nuk je vetë që atë binë në isan prej zilit. Dëshme zonë, dëshme shkrim, i që zbetat po e ado, mështë ju vinë kështë tonë be beta gjitë, që sirën i me qitë beta ma. Pa kam qef unë me e marë fjallin, mu ishe me ta qitë dhe i betë, ty agimi shodhët vjallin shalin, pak pa hyptin bicikletë. Shumë fitove në përdarsma, ispe din s'ja bën e pares, t'ja gim s'din me qit bejta, veç me knu s'din me i ras dojres. Ndje këto t'i agimbolla, mirin mrapsht t'i mu dy fejkut, thu t'i bejtet i qet hola, pa i qesi kodra ma zbregut. Ta shti shok për mlamin syt, e kam fjallin gjithmon drejt qajres. Shumë e dasat i ka mytë, mi varë lëkurat, për mi bëhë mira dajrës. Një shmeknu jenë popullore, kur hanë buken e bëntëp, o elpinë si akullore, o e më reshtuin me shkapë. Marakli kam këndë të njëtën, mu kur s'më thirë tish, qeni për bejta mamër, dila verë, ti e me shqit në i copë mishë. Adhe fjallë të mirë të adish, adhe fjallë të mirë të adish, për që kam të thamë nërsy, për e mën, dilo e shetë mish, nërsa kosat t'i helty. Betat unë i qestë hola, edhe një kësaj unë për i vek gisht, sa herë kënon agimola, qohët si gjeli, t'i kënon bisht. Le rritun jam në shkoder, shoke mish kam dhe në katon, me një mangë gjaket gzimësales agimola del kostum. Gjithmonë qef e kam pa shkollën, beta jeme ka i hon, thoni që të dëni për agimohen, është gjiganti i shkotës tonë. Për me dasht me hedhë valen, nuk ke hedhë pa pas lodër, s'keni që mu marë me humor ma, se na kena maru si shkotër. Një bejt du me qitë këtë natë, masu matëni me qazim qelen, se dejnë nade, të pabajmë shamat si Big Mama me Antonelin. Barangos, s'kam punu kur, por kam punu unë dikur në fiber, ti qazim si e mesht me qitë bejta, qazim shif e shkryin e i liber. A i do këtë 15 dish et, po ki njub t'i halën drane, ti si e me knu mamër e që sa i bo, ma mirë në shpitalë. Më gjithë mu të shti mërzori. Unë një fjallë e thamë nër shok, një këtë bejt me pakunër, kë mirë se është i pa lamba dhe i pa flok, po kjo është edhe i pa ftyr. Dilever cufi kasap po ish, në duqen ti shkojnë quna e goca, me të shqit 3 kile mish, t'i ka avon 2 kile koca. Bravo, bravo, bravo. A me qinën e ha shumë, e ma shumë për qenë shlina. Ti s'ki kënë në herë prej beta që azim, se gjithmonë ki folë marina. Ti agim dërë me bo me hile, po habite me dhe vetë, shife mor ka bol kile, po për zote në shësimret. Pa,
lumë goja. Pa nga cma i thje edhin, marshalat i shtetja shtatit, që i kej bathojnë ti tërhanit, tonë që një friten për zionit, kurse ti tonë që një friten për zionit, kurse ti një rritesh për zionit. Dil, di që du me thonë, për shka kam të thëmë në sy, me tonat shnët që keti, i mire e që i bjenë dëshnime ty. Qazim Gjela, dy zënada zjedhin sët punë, ashtë kasap e mjel të gji, para ty në tonë dërzohen qysh në drejtër e në ministri. A gimë së pëtë moj hiq me hater, vetë po i bjenë me krye murit, unë primen kam mush këtë hover, po ti duhet me shtërgu shkurin. Në është bon e ves e si zakon, për kur ban në me prej doshin, pos në bot ju son të humor, tash pat ju bifat mirë boshlin. Në gjë këtu margoj shesher, për sa tham jam optimist, Fatmir Bashli është guzhinjer, por është edhe pak sa si artist. Pa i drejtojnë pak agimit, për me kënu dhejnë ti e njësh, pa kur pinë ty të mërë në gëmët, jam kurios mërë kur hanë mishë, me qa drejtësini kërë në gëmët? Jena am ledhë të usit e blindazi, në këtë sofer që son të ahyll, unë thëmë që i maraj minutazi edhe përbëzaj zëtë Zef me Mellu. Ju falënderoj me zëzëmër, kemi këtu një parodi shumë interesante. Dikur së thotë kam kenë, kjeti i thotë pëse rranë. Po mirë ku shkove, ku kjeve, fupi futi tjeti, pse genjeve. Aja sot vjen me parodi një të sande nga Gaskodina dhe Qazim Qela. Rana! Shqipar një shpikurene E më këndoni se shqitari e ka shpikrenen i pari Kush në tur nuk në kalone Me lutën është jenë kampione Edhe në shtrek kur shkoj me plenjës Na me cjumi kur nuk rejme O zyrtar, o men jeho Ju jeni rencak me shkoj Intervis do minister il shon rena po kapister deputet mor yldite rej pos njona rej se rite era ren i vjen ku vreni he ju reshi ne duk qeni
I shoj me marifet Hasat mu në shtomi lep Ndaj shqipria e të po frena Se në kryen në prin rana Unet nuk e cim për fil Gjitha ditet janë një pril O zërkar, o mendje Deputet, mor yldhite Rejt pos njona, rejt se rite Era rem, I vjen ku venit Heju rejshi në ljuk qenit Më mërmenja, se pa kade mire Por mirë po si I thojnë Qërshia mi tort, erdi bukur aja tort e bukur sonde, por qërshia mi tort vjen, me kankarin e mërkullushem, me mjeshtri mal, Bujar Çamili! En qovë se në gëzën zani ti, pjesmarja ti, në tanë gëzimet tona, në sofrat tona, sidomos atë në sofrat shkodrane, producenti, I sofrës shkodrane të 20 vjetë, ka dëshirë të japin mirë njojnë e sofrës shkodrane mjeshtit malë Bujar Çamili. Producenti Gjelal Halili. Ajo është një certifikatë mirë njojnë dhe do të realizojë vetë Presidenti, producenti jonë. Ju përshëndes gjithë mesafirët e nderuar. Jeni shumë mrekullueshëm. Ka 20 vite që rrotoni me sofrën shkodrane dhe pa ju sofra, nuk do të kishte këtë larmi artistike që ka sonte. Atëherë duke qenë se Bujar Çamili mjeshtri i madh ka 20 vite që merr pjesë sofrën shkodrane dhe si gjithmonë me larmin e tij muzikor dhe artistik dhe këngës qytetare, sofra shkodrane mendon të jap një certifikat mirënjohje. I jepet titulli, nderi I sofrës shkodrane, mjeshtrit e madh Bujar Çamili, për kontributin e dhënë në promovimin e këngës popullore qytetare shkodrane, tash 20 vite sofrës shkodrane dhe një jetë artistike që tenton marrë Shqipërinë dhe marrë diasporën kudo ku ka shqiptar. Atëherë urime mjeshtrit e madh Bujar Çamili. E gëzosh titullin. Mirëmbrëma, mirëmbrëma gjithëve. Sinqerisht kënaqem kur shoh një pjesëmarrje kaq të mirë, një duhet rëkitje do të kishe pas shumë dëshirë, jo vetëm për presidentin Gjelalin, por edhe për regjizorin këtë faqe artistin e malë Tonin Zevdeden, gjithë aktorët e estradës profesioniste, humoristët, dhe besoj se do kalim qaste të bukura. Faleminderit Gjelal, faleminderit të gjithë, faleminderit këtë litë, faleminderit këtë litë. Bujar Çamili për ju, tanë forësën. Nërgëzime, unë ju aharqa, që ti bahet në shkoteran, arëm shkoteret, mojta marqa, berën tane kina qëllit një arë. Nërgëzime, unë ju aharqa, që ti bahet me shkoderan, aron shkoderet, mojta marqa, berën tane këna që dënja. Salëze, po ka qyteti, me të reja bukur vesh, në atë vend, ku po qepi, shkodë lotësia, rritu I shesh. Era jute, lullë zamaku, lumi ajshe, I përreja.
gjithmon Djali shkoderani Nuk e pan që Fimi që te Lërgëzime Unë u arqa Shepi ba Me shkoderani Arëm shkodere Me ere ta me kina shepi ja Lërgëzime Unë ju arqa, që ti bërë O me shkodra Arëm shkodre, mojta marqa Pere ta me këna që i të një E her me pejta rëthëre Ju sola botes E tu qesh me barcaneta Gjetasia aroma shkodres E në jote lullet sa maku Lumi gaj që i me me Si gjithmon jali shkodrani Nuk e panqin finë që te Nërgëzime unë ju arqa Që ti pahem me shkodera Aram shkodere mojta marqa E rën ta me kina që i të një Nërgëzime unë ju arqa Që ti pahem Shkodera, arëm shkodere, mojta marësha, e rëm tame në që i të një Ai mi lo fedak
dashurim, e jenë prëcë me padurim, dhe jetojmë sa jemi të ri. Sobra Shkodrane, një jitë më hakim, ja hona Shkoden, a do t'kem t'i dham, e producent që dhe halini një urat për t'kamer, shuaj, si zamani e, trupit si sërmi, si një zjarë ke, buzët si që më shi, a të qëllë bashkër, qëllë bashkër, a i mirë lë flak, Prejnin tim nuk kemi gjithim, do të shkrihem të shunim, e jetë presë me padurim, dhe jetojmë saj. Hajde Lvin, hajde ashaj. Ju falenderoj shumë. Zani vetë. Merri gorrat, përgatitini se muzika vazhdon. Tan forcen. Urime, urime të gjithëve familjeve tuaja. Vit të marr për gjithë. Prishmit më të mirë mot inshallah. Gëzuar të gjithëve. Gëzuar një vit i marr, viti 2022. Festa vazhdon. Muzik pa kufi.